Jemi sërish së bashku në studion e lajmeve këtu në ABC News, nisim me zhvillimet kryesore të ditës, kështu një atentat me armësjare ka ndodhur pas ditën e sotme në rrugën kombëtare Elbasan Peqin me pasojë vdekjen e një 23 vjeçari, ndërsa është plagosur rënd një person tjetër. Ngjarja ka ndodhur në afërsi të fshatit përparim të Peqinit. Persona ende të pa identifikuar nga policia, të cilët po udhtonin me një automjet, kanë qelluar me breshëri armësh në drejtim të dy personave. 23 vjeçari Andi Zylyfi është qelluar me plumb në kokë duke mbritur i pajet në spitalin e Elbasanit, ndërsa ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore në reanimacion i plagosur i tjetër me iniciale AU, 21 vjeç. Në vendin e ngjarjes kanë shkuar policia dhe grupi hetimor që po punojnë për identifikimin dhe kapjen e autorëve si dhe zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Shërbimet e policisë kanë ngritur pika kontrolli në hyrje dhe dalje të Peqinit. Policia ka ngritur pika kontrolli në akset rrugore dhe po krihet zona ku dyshohet se janë larguar autorët. Në ndihmë policisë Elbasanit janë nisur edhe një grup i forcave të ndërhyrjes së shpejtë si dhe specialistë të departamentit të policisë kriminale. Kryeministri Edi Rama ka rikthyer sërish në qeveri Arben Ahmetajt, i cili do të mbajë postin e ri të ministrit të shtetit për rindërtimin. Emërimi i Ahmetajt është dekretuar menjëherë nga presidenti Meta, ndërkohë Partia Demokratike ka reaguar për menaxhimin e fondeve të rindërtimit nga Ahmetaj, duke theksuar se ai ka qenë një nga ish-ministrat më të akuzuar për korrupsion. Arben Ahmetaj nga kjo e premte do të jetë ministri i shtetit për rindërtimin. Për kryeministrin Rama, i gjithë riparimi i dëmeve dhe kompensimi i familjeve të dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit, solli nevojën për hapjen e një vendi të posaçëm në tryezën e Këshillit Ministrave, ku besimi ka shkuar për ish-ministrin e tij të financave. Pas propozimit të kryeministrit, presidenti i Republikës Ilir Meta firmosi menjëherë dekretimin e Ahmetajt si ministër shteti për rindërtimin. Nga 1 dhjetori, Arben Ahmetaj drejtonte strukturën e posaçme të Komitetit Kombëtar të Rindërtimit. Ish-kryetari i Komisionit të Ekonomisë në Kuvend do të jetë i ngarkuar ekskluzivisht me koordinimin e të gjithë institucioneve vendase ndërkombëtare që lidhen me programin e rindërtimit. Kundër këtij propozimi të Ramës u shpreh Partia Demokratike. Nënkryetari i Demokratëve Edi Paloka kujtoi se i përzgjedhur i kryeministrit është nga ish-ministrat e korruptuar të qeverisë. Caktimi i Ahmetajt si personi që do të menaxhonte ndihmat financiare ngjalli me njëherë reagim jo vetëm nga opozita. Ahmetaj është nga ish-ministrat më të akuzuar për korrupsion në një qeveri dhe administrat që vetëm pak ditë më parë u shpall edhe organizat ndërkombëtare si një nga qeveritë më të korruptuara në botë. Por kjo jo vetëm nuk e frenon Ramën, por përkundrazi, si çdo rast tjetër, është kriter për të emëruar Ahmetaj prap ministër që të menaxhojë parat e ndihmave. E kjo ndodh pikërisht ditën që Bashkimi Evropian vendos për zhvillimin e konferencës së donatorëve. Ndërkohë dhe presidenti i Republikës Meta vendosi të ketë një person të posaçëm që do ta këshillojë lidhur me emergjencat civile. Pas dekretimit të Arben Ahmetaj si ministër shteti për rindërtimin, kreu i shtetit njoftoi emërimin e Shemsi Prençit në pozitat e këshilltarit të posaçëm për emergjencat civile. 20 miliard lek vitin që vjen do të shkojnë për rindërtimin e qyteteve të goditura nga tërmeti i 26 nëntorit, 13 miliard lek do të lëvrojnë nga buxheti i shtetit, 7 miliard nga donacionet. Komisioni Parlamentar për Ekonominë dhe Financat miratoi buxhetin për vitin 2020. Deputetët e mazhorancës miratuan gjithashtu amendamentin e propozuar nga deputetja socialiste Evis Kushi për heqjen e tatim fitimit prej 15% në rastet e dhurimit të pronës dhe truallit bujqësor nga babai apo nëna tek fëmijët. Amendamenti përfshin edhe rastet e dhurimit nga bashkëshorti tek bashkëshortja dhe ka të bëjë vetëm me një pronë. Në komision nuk munguan debatet. Kryetari Arben Ahmetaj replikoi me deputetin e Ballit Kombëtar Artur Roshi për rivlerësimin e pronave. Ndërkohë në Bashkinë e Krujës, qindra familje janë udhkryq pasi bashkia është gati të paguajë bonusin e qeras, por aty nuk gjendet më banesa të lira pasi shumica janë ose të dëmtuara ose të zëna. Qytetarët thonë për ABC News se nuk mund të vinë Tiranë, aty ku bashkia ka gjetur 150 hyrje pasi jeta e tyre është e lidhur me Krujën, atje kanë punën, atje kanë shkollën e fëmijëve.
Në Kruj 2040 familje janë prekur nga tërmeti. Një pjesë e tyre janë strehuar në hotele, të tjerët në palestrat e shkollave. Një pjesë tjetër mund të trajtohen me bonus qiraje, por në Kruj, për shkak të dëmeve, nuk ka shtëpi që mund të jepen me qira pasi shumica e tyre janë dëmtuar nga tërmeti. Ndaj kjo bashki ka marrë dispozicion 150 apartamente pranë kthesës së Kamzës në Tiranë, por t'u vënë në dispozicion banorëve të saj të prekur nga tërmeti. Shajmë votojmë për ti, për ta. Po një vendojmë Zotin që na shpëtoj. Nëna, po sa veta jeni këtu nga shtëpia jote? Sa anëtar të familjes? Unë jam 6 veta. 6 veta? 6. Po nuk si dele kanë shkuar në punë? Po ka hikën punë si në qavë, dhe të veshin. Po ka hikë shkreta që të këtë pocat, veshin e 70.000 lekë, dritat, ujtin, dhe të i pagushim gjitha. Jo, nuk janë të këshia të mira. Por unë si duk të kushtë, unë du kushtet e shpisë time, unë du shpinë, unë me fut kokën. Jam 70 vjeqe. Shpi këtu në Kruj janë kretë të plasaritme. Për plasaritme, shkoj rrim shpitime, unë. Flia tja, qefin time, pas 2 shekon kretë gjema, kam qëtësin e 2 shekon tim. Me politike palatis, në lejnë me hyje kështu, po të shë njerëz jemi kemi edhe nevojë me marrë diçka, roba, gjona. Ishtë 30 vetë këto, njëni sha tjetër bërti, tjetër bërhit natën. Ska gjithë si qatë bërë. Këto Kruj kemi kërkuar dhe për shera, ska as edhe një Përse ne jemi vetëm keq për shtëpi. Unë pikës pari herë, duhet falenderoj gjithë përfaqësuesin e bashkisë që na kanë bën një punë të përkryme. E kupta? Absolute. Fjalën për kushtet këtu. Po, një organizim shumë i papa. Me ushqime, veshje, gjithë. Paraqitimi o shtëpie ka dalë jashtë përdorimi. Ka do shkojmë? Ku do rrim? As në qiell, as në tokë. Nuk e di se ku të shkojmë. Nuk e di. Unë kam vetëm i gocën punë, me qate, me rrugën e qasajt, unë jam e spume, me tension, me gjitha gjonat. Kina kërku, bashkia thotë, gjeni palat, shpia, digjonë, edhe jo paguj ne, po janë zonë me ketë, nuk ka. Nuk e di se ku të shkojmë. Nuk punëm Tiranë. Nuk di gjanë se si të shkoj, s'di gjanë që të të bëj. Si ke në ty? Selim. Selim, sa vjeqë? 7. Po për mësimet? Po. Në qëfar klase në të parë? Dytë. Po ke që në shkollë sot? Po. E bën 5 dite. E bën 5 dite? Po. Po tani kuj ke familjen? Punë. Jetojmë palestër, vonët se kara tërmetin palestër. Po që po kërkoj shtëpi me qara, s'po gjej. S'kam lë vend për po kërkoj edhe sikur një dyqan me hymerna, po kërkoj s'po gjej. Bashkia na ka thonë për me shku në Tiranë, po në Tiranë nuk e kemi kushtet. Se djali është në punë, mos e ashtë në punë, nuk kanë të njëjtin orar. Burri ka punën 2 me 9, nuk e kemi kushtet. E që kështë në Tiranë, do të kesh punë. Mes ditën e sotme, Kryeministri Edi Rama është takuar me banorët e Thumanës, banesat e cilëve u goditën nga tërmeti 26 nëntorit. Kreu i qeverisë premtoi se banesat e reja do t'jenë gati në pranverë. Pranverën e ardhshme, Thumana do të ketë përfunduar së rindërtuari. Këtë konsiderojmë zonë zhvillimi. Këtu nisim me qendrën. Evitojmë të rindërtojmë aty ku janë ndërmarrë. Kryeministri premtoi banorëve që janë dëmtuar banesat nga tërmeti 26 nëntorit se shtëpitë do t'i kenë gati. Brenda pranverës së ardhshme, këtu do shihni shtëpia. Një fond i konsiderueshëm është mbledhur nga donacionet vetëm për Thumanën. Në këtë zonë, Kryeministri premtoi dhe rindërtimin e infrastrukturës, shkollës dhe qendrës shëndetësore. Për shkak të shëmjes së shkollës së Borizanës, është vendosur që nxënësit e saj të transferohen në shkollën e Thumanës, por ata refuzojnë dhe kërkojnë që të gjendet një ambient tjetër në zonën ku banojnë. Shkolla e Borizanës pas tërmetit është vlerësuar nga ekspertët si e rrezikshme. Në të është vendosur kryqi i kuq. Kjo shkollë në muajt e verës kishte përfunduar restaurimin me një vlerë për rreth 61 milion lek pa të vëshë. Pas vendimit për shembjen e saj, rreth 500 nxënës që mësonin në të janë kthyer mbrapsht.
Zyra arsimore ka vendosur që ata të transferohen në shkollën e mesme të Thumanës dhe mësimin do të e kryen pas dite. Një pjesë e madhe e prindërve të tmerruar nga ajo çka ndodhi në Thuman nuk duan që fëmijët të shkojnë në atë shkollë. Mami, sa kohë qenë Thuman vetëm klas 4, ata kanë hiqë për vete. Si të shkoj gjithë, gjithë se ata si kanë ova tjetë. Kina morë të merë. Shumica e prindërve kanë firmosur dhe një peticion që të gjendet një mënyrë që mësimi të zhvillohet në Borizan. Në autobusin e caktuar nga zyra arsimore që do të shoqërojnë nxënësit e Borizanës për në shkollën e Thumanës ka nipur shumë pak fëmijë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha takoi banorët e Katundit të ri në Durrës. Basha tha se qeveria ka dështuar të strehojë qytetarët pas tërmetit të 26 nëntorit dhe se shumë prej tyre po qëndrojnë në ndërtesa të pabanueshme. Shumë banorë në Katund të ri, fshati Durrësit, kanë mbetur pas tërmetit të 26 nëntorit. Shqetësimin ja treguan kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Pallati pa banuar nga rënia e tërmetit, datë 26 nëntor, për tetim. Julien Varfaj. Sa prej jush kanë marrë strehim, hotel apo diçka tjetër? Asnjë aktualisht deri të shti vetëm një që ka strehuar një shoqat fetare. Shefi i Selis Blu ju la një porosi. Si bashkëqytetar po ju them. Mos u fusni në objekte të cilat nuk kanë certifikim. E kam pa me sytë e mi se ç'a ndodhi në Thuman. Ajo që ndodhi në Thuman ishte plotësisht e shmangshme. Në qoftë se shteti do kishte bërë detyrën e vet, do kishte thonë atyre banorëve mos u fusni. Ata 24 nuk do ishin nën tokë, do ishin mbi tokë sot. Një thirrje kryetari i Partisë Demokratike kishte edhe për kryeministrin. Shteti caktoi para, prandaj është shpall gjendja e emergjencës. Jo që të bëj Pelivani nëpër Shqipëri. Por caktoi para dhe me ato para merret banesa me qira dhe u jepet familjeve që kanë nevojë. Ai që ka në dorë sot buxhetin dhe vendimet, një gjë duhet bëj. Sot duhet ndalë spektaklin mbi vdekjen, se ka filluar të bëj spektakël me vdekjen, dhe t'i vinë ndihmë njerëzve. Në Katundin e ri, banorët janë të revoltuar me qeverinë. Ata i treguan kryetarit të Partisë Demokratike se energjia elektrike ju ndërpritet sapo bie nata. Klajdi Qadu u shpëtua i gjallë nga rënojat e Vila Palmës në Durrës 21 orë pas tërmetit. Një mjek komunikonte vazhdimisht me të, teksa grupet e shpëtimit punonin për heqjen e inerteve. Enkel Demi ka biseduar me mjekun që ndihmoi që Klajdi të dilte i gjallë nga rënojat. Mjeku vullnetar Grej Malo, i cili shpëtoi Klajdi Qaton të blokuar në rënoja në Vilën Palma në Durrës nga tërmeti i 26 nëntorit, ishte i ftuar në ABC në mëngjesit me Enkel Demin. Mjeku bashkë me ekipin e kërkim shpëtimit ka komunikuar me Klajdi Qaton për më shumë se 21 orë. Kemi me Klajdin. Klajdi e mirë? Okej. Tani do përpiqemi të nxjerrim, çdo gjë do shkojë mirë. Kur ajo do haj pa kohë, por çdo gjë do shkojë në mënyrë të sigurt, pa riskje, që do të thotë nuk do rrezikosh as ti as ekipet. Ushqimin ta dham, kompresat ngrohta me ujë do kesh vazhdimisht, batanien e ke. Jena në rregull bashk. Ha? Çfarë? Mos e vrit mendjen për tutat. Malu u shpreh se operacioni ishte i vështirë, por Klajdi është inxhinier elektrik dhe ndihmën e parë ja kishte dhënë vetes. Ai kishte bërë aty brenda ku kishte mbetur në rënoja, kishte bërë disa shtesa mbajtëse, pasi Klajdi është inxhinier elektrik. Kishte bërë ca struktura mbajtëse, kishte fashuar kokën e tij brenda në rënoja pasi ishte dëmtuar, kishte çarje. Ndihmën e parë ja kishte dhënë vetes. Ishte përpjekur ta mbante atë hapësirë sa ai kishte mbetur aty poshtë. Më pas sigurisht dhe forcat zjarfikse shqiptare dhe na darka ato greket konkluzion bën gjithë të mision shpëtimi për Klajdin që konkludoi suksesshëm. Në fund mjeku theksoi se gjatë orëve në vijim të tërmetit, ai komunikonte me të mbijetuarin me anë të një radioje, duke siguruar se Klajdi ishte koshient. Një atentat me armë zjarri ka ndodhur pas ditën e sotme në rrugën kombëtare Elbasan Peqin me pasojë vdekjen e një 23 vjeçari. Ka qenë ky lajmi pas ditës së sotme. Është plagosur një person tjetër. Janë këto pamjet që vijnë nga momenti i përcjelljes së personit të plagosur.
në spital, si që thamë gjare ka ndodhur në afërsi të fshatit për parim të Peqinit. Ky është Arditur Uçi, 21 vjeç, është personi i plagosur i cili po merr ndihmën mjekësore. Ndërkohë 23 vjeçari Andi Zylyfi është qelluar me plumb në kokë dhe ka mbritur i pajet në spitalin e Elbasanit, ndërsa ndodhet pra në gjendje të rëndë shëndetësore në reanimacionin e spitalit rajonal të këtij qyteti, 21 vjeçari Arditur Uçi. Në vendin e ngjarjes ka mbritur policia dhe grupi hetimor, po punojnë për identifikimin dhe kapjen e autorëve si dhe zbardhjen e rrethanave. Shërbimet e policisë kanë ngritur si zakonisht pika kontrolli në hyrjet dhe daljet e qytetit të Peqinit. Pra janë këto pamjet që vinë nga spitali rajonal i Elbasanit, aty ku 2 personat janë përcjellë, fatkeqësisht njëri prej tyre, 23 vjeçari Andi Zylyfi pa jetë, ndërsa Arditur Uçi, 21 vjeç, i plagosur rënd dhe ndodhet në reanimacionin e këtij spitali. Do të vazhdojmë me historitë e shkaktuara nga tërmeti, kështu lagja e kombinatit në kryeqytet, në fakt është një nga zonat më të prekura nga tërmeti, me dhjetra pallate janë shpallur të pabanueshëm, ka godina që janë braktisur, por janë 7 antar të familjes Dollaj, mes të cilëve 3 me aftësi të kufizuara, të cilët jetojnë të vetëm brenda një ndërtese të pabanueshme. Ky pallat prapa shkollës Musine Kokalari në kombinat është shpallur i pabanueshëm. Goditjet e marra në vite nga tërmetet e kishin dëmtuar, por lëkundja e 26 nëntorit bindi ekspertët se banorët që jetojnë atë godinë peskatshe duhet të largohen pasi rrezikohet jeta. Gentiani dhe familja e tij janë të vetmit që kanë ngelur në këtë pallat. Brenda më pak se 70 metra katror, prej vitesh ai ka ndarë bashkëjetesën me fëmijët e tij, por dhe me nënën, vëllain dhe motrën, të 3 me aftësi të kufizuara. Se mamaja nuk lëviz, nuk shikon nga syt fare, motra është me poliomielitë. Një vëlla tjetër kam smur me peta me dorë, vetë unë nuk gjej dot, shtëpit janë rritur, nuk kam mundësi. Lutem shtetit na ndihmojnë, të duam. Janë të vetmit që frymojnë atë pallat. Frikën e kanë të madhe, por mundësim për t'u strehuar në një tjetër godinë i kanë minimale. Ne këtu jemi 7 veta. 7 veta jetojmë. 7 veta. Gjithë pallati ka ikë, vetëm ne jemi këtu. Gjithë janë larguar. Ne s'kena mundësi. Ne duam një shtëpi që t'jena një shtëpi. Nuk duam me çadër, se s'mund të rritë çadër. Do shkoj banjë, ka nevoja personale, do të vizitohet, do të ketë klinikën, të ketë hapur këtu gjitha. Të kërkojmë që shtetit marrë masat, na ndihmojnë. Kur kanë kaluar më shumë se 2 javë nga tërmeti i 26 nëntorit, ai vijon të futet çdo ditë në shtëpinë e tij të dëmtuar rënd. Struktura e mureve është dëmtuar. Suvat kanë rënë, por në dhomën e mesit të shtëpisë, në shtrate pranë njëra tjetrës, nën e bi ende luten që ajo godin të rezistojë. Fatmira ka pamundësi në ecje, ndërsa nëna e saj ka humbur përgjithmonë shikimin. E vetmja kërkesë e tyre është një banesë e re ku shikimi drejt tavanit të mos ngjall frikë. Prandaj kërkojmë ndihmë financiare nëse është e mundur për t'u strehuar, si po jetojmë akoma këtu që mbas tërmetit, nga që s'kemi mundësi ku të lëvizim vend tjetër. Frika për atë që mund të ndodhë me atë godinë është bërë më e madhe kur nga fqinjët në atë pallat ka ngelur vetëm familja Dollaj. Po kam vështirësi nga këmbët. Mamaja është e smur, kam një vëlla tjetër po të smur. Kushtet fizike janë të vështira. Prandaj është dhe pamundësia për të lëvizur më shumë. Vetëm ne kemi ngelur te ky pallat, se gjithë kanë pasur mundësi dhe kanë lëvizur. Ne nga që s'kemi mundësi për të lëvizur, kemi ngelur akoma këtu. Njësia administrative ka premtuar bonus qeraje për familjen, por kushtet dhe mundësitë e tyre për të gjetur një godinë me shumën që do të rimbursohet janë minimale, ndaj dhe shpresa e vetme është mundësia për të larguar nga ato mure të ftohta në një ambient që ofron dinjitet dhe siguri për 7 njerëz që krahas çdo problemi presin të trajtohen me dinjitet. Shemja e godinave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit ka vazhduar këtë pasdite me një prej konvikteve të Universitetit Bujqësor në Tiranë, ndërtesa u rrëzoa me shpërthim të kontrolluar.
Inspektoriati për mbrojtjen e territorit në këtë aksion u ndihmua edhe nga forcat e Xhenjos, nga policia e shtetit dhe ajo bashkiake. Të pranishëm gjatë aksionit ishin edhe kryeministri Edi Rama, kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj, si dhe homologu i tij në Bruksel Filip Klos. Godina Trekaçi ishte boshatisur që në vitin 2016. Më herët në të qëndronin disa familje të pastrea. Kjo është ish Godina, e cila tashmë është shëmbur, siç e pa, me shëmbje me shpërthim të kontrolluar. Është një prej konvikteve të Universitetit Bujqësor. Studentët e mjekësisë do të bëjnë pushim për gjatë gjithë muajit dhjetor. Mësimi në këtë universitet do të rifillojë në datën 6 janar të vitit të ardhshëm. Rektori i Universitetit Arben Gjata ka firmosur vendimin për ndërprerjen e procesit mësimor. Shkak për këtë është bërë situata krijuar nga tërmeti 26 nëntorit në godinën e universitetit. Bashkimi Evropian do të organizojë në janar një konferencë donatorësh për të ndihmuar Shqipërinë me fonde pas tërmetit të 26 nëntorit. Presidenti francez Emmanuel Macron theksoi gjatë takimit të 27 liderëve të Bashkimit Evropian në Bruksel se Franca do të jetë tërësisht e angazhuar në këtë konferencë, duke shprehur solidaritet me popullin shqiptar. Organizimi një konferencë donatorësh për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit në Shqipëri është bërë pjesë e agjendës së samitit të liderëve evropian të mbledhur në 12 dhe 13 dhjetor në Bruksel. 27 kryetarët e shteteve dhe të qeverive të Bashkimit Evropian kanë mbështetur iniciativën e Komisionit Evropian për të ofruar ndihmë humanitare për vendin dhe për të organizuar një konferencë donatorësh për Shqipërinë në konkluzionet e samitit evropian. Presidenti francez Emmanuel Macron ka artikuluar qartësisht vullnetin e liderëve evropian për të ardhur në ndihmë qytetarëve shqiptar pas përfundimit të samitit evropian. Nous avons aussi décidé d'apporter et de manifester comme je l'avais fait. Kemi shprehur gjithë solidaritetin ton me popullin shqiptar dhe drejtuesve të tij pas tërmetit, ashtu siç bëmë edhe gjatë samitit të NATO-s. Ne kemi caktuar organizimin e një konference donatorësh dhe mbështetjeje që do të bëhet në mbikëqyrjen e presidentit të Komisionit Evropian në fillim të vitit të ardhshëm në Tiranë. Natyrisht që Franca do të jetë tërësisht e angazhuar në këtë konferencë. Mendoj se është një gest i rëndësishëm dhe i shpreh sërish popullit shqiptar solidaritetin tim. Je redis ici toute ma solidarité au peuple albanais. Organizimi i një konferencë donatorësh është anoncuar fillimisht nga presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, pas ofrimit të 15 milion eurosh nga Fondi i Komisionit Evropian për politikën e fqinjësisë si asistencë humanitare. Në këtë kuadër, komisioneri për menaxhimin e krizave, Janez Lenarčić, vizitoi Shqipërinë në 5 dhjetor për të mbështetur autoritetet shqiptare lidhur me një pasqyrë të nevojave pas shkatrimit të tërmetit për të kontribuar në mënyrën e duhur në procesin e rindërtimit. Do të flasim tani për të prekurit nga tërmeti një qershorit në Korçë, ku disa banor vazhdojnë ende të vuajnë pasojat e këtij tërmeti. Një prej tyre është dhe Seladin Mici nga fshati Vidohov. Ky moshuar nga fshati malor Vidohov në Korçë, edhe sot vuan pasojat e tërmetit të qershorit. Edhe kjo në këtë ashtu, po këtë se kam mbështetur, ta mbështet edhe këtë. Ai po rrezikon seriozisht jetën, pasi ka vendosur divanet dhe mobiljet ngjitur me muret që ato të mos rrëzohen. Seladin Mici loton teksa tregon se jeton vetëm në këtë banesë të shkatëruar, se nuk ka ku të shkojë. Dhe kur atë tërmeti, komisionet më kanë erdhur shumë herë, më kanë premtuar, do t'i bëjmë dhe nuk po bëhet. Si do t'i bëj halli, nuk e di. Edhe kryetari i bashkisë më ka premtuar, do t'i bëj. Pa bëj, arri dimër. Ku do përmbledhme? Ja i korridorit që ishte atje, po ja o që ato drut do bjera, nga ty. Sa vite keni punuar për ta bërë këtë shtëpi? Një jetë. 81 vjeçari ka dyshime për mënyrën se si janë përzgjedhur për tu sistemuar banorët e dëmtuar nga tërmeti një qershorit. Unë jam diku e më vështirë se ata që po i bëjnë. Ndërkohë të tjerëve ja kanë bërë. E po ja ata kishë në emrin që fillimi si të shkojt në ta... Po si janë shkruar këta emra? Kesh 2 kile këtu sefte, kërë shkojt në sefte, edhe mbetme në fund. I moshuar dhe i vetmuar, a i flet çdo natë me frikën se a do të zgjohet më në mëngjes. Ke frikë që ri këtu në këtë shtëpi?
Shumë frikë. Pse nuk je larguar nga këtu? Unë jam vetëm, them shtëbelet vetë. Gjithsesi nuk e ka humbur shpresën. 81 vjeçari mendon se një ditë do t'i vijë radha që të ketë një banesë të sigurt. Dofta në bajnë vitin që vjen. Prokuroria e Tiranës do të sekuestrojë proces verbalet dhe regjistrimet zanore të mbledhjes së Këshillit të Emërimeve në drejtësi ku është diskutuar për përzgjedhjen e emrave për në gjykatë kushtetuese lidhur me këtë procedurë për cilën presidenti ka paditur Ardian Dvoranin, është marrë në pyetje edhe kryetaria në detyrë e gjykatës kushtetuese Vitore Tusha. Kryetaria në detyrë e gjykatës kushtetuese Vitore Tusha ka dëshmuar në prokurori për kallëzimin e bërë nga presidenti i Republikës, Ilir Meta, ndaj kreut të KED-s Ardian Dvorani. Mësohet se Tusha ka dhënë shpjegimet e saj mbi mbledhjet e KED-s, për të cilat kreu i shtetit ka ngritur akuzë ndaj Dvoranit. Kryetaria në detyrë e gjykatës kushtetuese është larguar nga organi i akuzës së kryeqytetit pa dhënë shpjegime të mëtejshme për mediat. Sipas burimeve nga organi i akuzës, kryetaria në detyrë e gjykatës kushtetuese ka sqaruar edhe procedurën se si duhet të përzgjidhen anëtarët e rinj të kësaj gjykate, por nuk ka dhënë shumë detaje. Gjykata u ka dhënë prokurorëve të çështjes vendimin për të sekuestruar të gjitha procesverbalet dhe regjistrimet audio të mbledhjes së zhvilluar nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi. Me anë të këtyre dokumentave, prokuroria pritet që të faktojë nëse janë kryer ose jo shkelje kushtetuese nga Ardian Dvorani. Kreu i shtetit Ilir Meta kishte kërkuar më herët që të bëhet sekuestrimi i këtyre dokumentave. Kjo çështje do të kalojë nga Prokuroria e Tiranës tek Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, pasi është në kompetencë të saj, duke qenë se Ardian Dvorani është funksionar i lartë. Gjatë kësaj jave është marrë në pyetje presidenti Ilir Meta si palë paditëse, si dhe Ardian Dvorani si person në hetim. Gjithashtu dëshmi ka dhënë dhe avokatja e popullit Erinda Ballanca si palë vëzhguese e këtij procesi. Presidenca akuzon Dvoranin për mungesë transparence, qëllimi i së cilës ishte manipulimi i procesit të përzgjedhjes së anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Pas dëshmisë së Vitore Tushës, në prokurori do të thirren për të dhënë dëshminë e tyre edhe anëtarët e KED-s. Kuvendi do të miratojë në janar ndryshimet ligjore që lejojnë betimin me shkrim të gjyqtarëve nëse presidenti nuk i thret për betim. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsim Manja thotë se kjo nuk është një mas për Ilir Metën, por për të gjitha rastet në të ardhmen. Majoranca do të votojë një mekanizëm zhbllokues për betimet e gjyqtarëve pas përplasjeve me presidentin Ilir Meta. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsim Manja thotë se presidentit i lihen 10 ditë kohë. Këto dy nisma në thelb nuk synojnë të zhbllokojnë konfliktin që është për momentin me presidentin e Republikës. As pak, nuk ka këtë qëllim nisma. Nisma ka qëllim zgjidhjen e këtij problemi në rrafshin afatgjatë. Dokumenti i socialistëve pritet të ndryshojë, duke saktësuar betimin me shkrim, eksperiment të cilin e bëri para Arta Vorpsi. Po mundët të rishifët procedura e bërjes betimit, forma me shkrim, pra të saktësohet procedura. Si do tjetë, me nënshkrimin thjesht me nënshkrimin e antarit të zgjedhur, të emëruar apo shpallur zgjedhur dhe njoftimin organit përkatës, ose mund tjetë edhe një formë tjetër. Socialistët e njohin Arta Vorpsin si gjyqtare kushtetuese, edhe pse nuk po i kryen këto funksione. Për mandatin e Arta Vorpsit dhe të Marsila Xhafellarit, do të vendos gjykata kushtetuese kur të kompozohet me numrin e plot të anëtarëve saj. Është çështje që do ta zgjidhë vetë gjykata kushtetuese. Një tjetër ndryshim që socialistët synojnë të miratojnë është lejimi i KLG-s dhe KLP-s të procedojnë gjyqtarët dhe prokurorët, derisa të ngrihet Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, që ka kompetencat për të hetuar këta zyrtar. Pavarësisht nga forma se si do merren ankesat ndaj gjyqtarëve dhe prokurorëve të caktuar, do të fillojnë hetimin disiplinor. Dhe në rast se do konkludohet se në veprimtarinë e një gjyqtari ose të një prokurori ka shkelje të një natyre që mund të çojë në pezullimin apo shkarkimin e tyre, tua referojnë këshillave përkatës. Javën e ardhshme Parlamenti nis pushimet e dimrit dhe këto ndryshime ligjore pritet të kalojnë në fillim të vitit të ardhshëm.
Kuvendi nuk do të mundet që të miratojë brenda aktiviteti reformës zgjedhore dhe pse vetë kryeministri Edi Rama kishte njoftuar se ndryshimet ligjore që lidheshin me rekomandimet e OSBE-ut do të votoheshin në muajin dhjetor. Pavarësisht kësaj, ekspertët kanë hartuar draftin e tretë për reformën. Ajo që bie në sy është se ekspertët heqin kolegjin zgjedhor nga kodi dhe i drejtojnë ankimet në gjykatën administrative të apelit. Një tjetër risi që është parashikuar tek faza ankimeve është zgjidhja e problemit me të cilin Partia Demokratike u përball në zgjedhjet e qershorit ku nuk kishte të drejtë të bënte ankim, pasi nuk ishte regjistruar në zgjedhje. Ndryshimet në kod e lejojnë këtë gjë dhe për parti që nuk janë të regjistruara në zgjedhje. Gazetarët do të vazhdojnë betejën kundër qeverisë me synim të rrheqjen e 2 projekt ligjeve të paketës anti-shpifje. Përfaqësuesit e medias u mblodhën sot në një tryezë të Rumbullakut, ku vendosën që në ditën të vazhdim të dalin me një plan konkret për të kundërshtuar paketën anti-shpifje. Nuk përjashtohet as mundësia e protestës dhe ankimimi në gjykatën kushtetuese në rast se parlamenti miraton 2 ligjet në datën 19 dhjetor. Gazetarët dhe përfaqësuesit e mediave një zëri vendosën të reagojnë në forma të ndryshme për të detyruar qeverinë dhe kuvendin të tërheqin 2 projekt ligjet e paketës anti-shpifjes që prekin drejt për drejt mediat. Për gazetarin Entona Bileka, i media ndodhen aktualisht në momentin më të vështirë që presi në Shqipëri u vendos pluralizmi politik. Organizatet e huaja mes të cilave edhe OSBE, Bileka i kërkoi të mos jenë vetëm deklarative, por të marrin pozicionim më të fortë kundra 2 ligjeve, ai për komunikimet elektronike dhe për mediat audiovizive. Këtu kemi të bëjmë me një grupim që luftojnë të jenë mediatorët mes qeverisë dhe publikut dhe që duan ta luajnë të rol në këtë moment që është momenti më i vështirë. Ky është i vetmi njeri që mund ta bënte këtë, është ky kryeminist që kemi sot. Su ka shkuar sa do ëndra diktatorësh kanë pasur, secili nga kryeministrat nuk e ka bërë këtë. Kjo nuk mund të ndodhë. Ne duhet t'i kërkojmë ambasadorëve të Bashkimit Evropian, Këshillit të Evropës dhe OSBE-s të jenë ultimativ, nuk mund të jenë ata të lajngojnë me një deklaratë. Gazetari Ylli Rakipi parashikon pasojas pak pozitive për mediat në rast se paketa iniciuar për kryeministrit Rama votohet në parlament. Në kohën e Hoxhës ne nuk kishim ligje, kishim urdhrin administrativ. E lëshonin urdhrin këta AKP. Atëherë mund të quajë AKP ose në një emër tjetër, nuk e mbaj më të mirun. AKP apo AMA lëshonin urdhrin administrativ dhe merreshin të gjitha vendimet e shtetit të diktaturës. E njëjta gjë është tani. Ndërsa profesor Marku identifikoi vetëm një agjenci që sipas tij dezinformon dhe shpif. Agjencia që shpif më shumë dhe që prodhon më shumë dezinformim në Shqipëri është qeveria dhe bën këtë me taksat tona. Dhe ky është më dhe tash kjo qeveri që është po themi agjencia më dezinformuese që ekziston, struktura më e madhe dezinformuese në shoqërinë shqiptare, kjo tash ngren shqetësimin e ligjit. Gazetarët në deklaratën e përbashkët dalin në konkluzionin se AMA dhe AKP transformohen në polici dhe agjenci përmbarimore, që sipas tyre përbëjnë një akt të paprecedent në botën demokratike. Ditën e hënë, shoqata dhe gazetarët do të prezantojnë të gjitha format e reagimit kundër antishpifjes, duke nisur nga protestat, tek takimet me ambasadorët dhe thirrje ndaj presidentit për të mos e dekretuar në rast se kuvendi i jep kartonin jeshil në seancën e 19 dhjetorit. Në një intervistë për ABC News, zëvendës presidenti i Parlamentit Evropian Dimitrios Papadimoulis shpreh se Bashkimi Evropian duhet të korrigjojë gabimin historik që bëri me mosmarrjen e vendimit për hapjen e negociatave të antarësimit me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. Zoti Papadimoulis, Bashkimi Evropian është aktualisht i ndarë në 2 grupime lidhur me politikën e zgjerimit. Disa shtete mbështesin propozimin e Francës për ndryshimin e metodologjisë së zgjerimit dhe kërkojnë rezultate në reforma dhe një shumicë prej më shumë se 15 shtetesh kërkojnë paralelisht hapjen e negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë në mars. Cili është qëndrimi juaj? I think that is important and crucial and very urgent. Është thelbësore për Bashkimin Evropian të ndryshojë gabimin historik që bëri Këshilli i Ministrave në tetor. Maqedonia e Veriut dhe qytetarët e saj e meritojnë një orientim evropian. Ata kanë bërë përpjekje të shumta lidhur me reformat. Ata arritën marrëveshjen e Prespës, duke hapur rrugën për të ardhmen.
dhe e ardhmja ofron përfitim të ndërsjellët në kuadër të perspektivës europiane. Nuk bëhet fjalë vetëm për një shpërblim për Maqedoninë e Veriut, por edhe për të mirën e rajonit të Ballkanit, Greqisë dhe Bashkimit Evropian atërsi. Ndaj mendoj se ne mund të kryejmë dy procese paralelisht. Së pari të fillojmë negociatat e antarësimit dhe paralelisht të diskutojmë të gjitha ndryshimet e nevojshme në procesin e antarësimit. Greqisë i janë dashur 20 vjet që nga fillimi i procesit të negociatave në 1961 deri në antarësimin e saj në 1981. Pra ne nuk po diskutojmë këtu për antarësim dhe është e rëndësishme të mos humbim më kohë, se kjo na çon të humbje besimit dhe e shpresës. Për shumicën e qytetarëve të Maqedonisë së Veriut dhe veçanërisht brezit të ri, është procesi i demokratizimit dhe i modernizimit të vendit që jep shpresë lidhur me punësimin, prosperitetin e vendit dhe një të ardhme më të mirë se sa prindrit apo gjyshrit e tyre. Ne jemi duke bashkuar forcat, pasi Maqedonia e Veriut ka një mbështetje pothuajse unanime në Parlamentin Evropian, më shumë se 90% për hapjen e negociatave, ashtu si dhe në ekipin e Komisionit Evropian të mëparshëm dhe të tanishëm. Në Këshillin e Ministrave, 24 nga 27 shtete anëtare e mbështesin gjithashtu këtë ide. Ndërkohë ka iniciativë si ajo e Greqisë që mblodhi së bashku ministrin e jashtëm të Maqedonisë së Veriut, ministrin e jashtëm në detyrë të Shqipërisë, si dhe ministrat e tjerë të jashtëm të Bashkimit Evropian. Ka hapa pozitiv. Unë jam takuar me ministrin e Maqedonisë së Veriut, Nikola Dimitrov, dhe kam diskutuar me të procesin. Jam i lumtur që qeveria e re e Greqisë, edhe pse kur ishte në opozit e shigjetoi marrëveshjen e Prespës, tani po ndjek rrugën e hapur nga Tsipras e Zaev për marrëveshjen e Prespës dhe mbështetjen e integrimit evropian të Maqedonisë së Veriut. Kjo kthesë e ish opozitës në Greqi mund të shërbejë si një mësim edhe opozitës në Maqedoninë e Veriut, sepse nga marrëveshja e Prespës përfitojnë të dyja vendet, qytetarët e tyre dhe rajoni. Ajo që kërkohet nga shumica e shteteve anëtare dhe Komisioni Evropian është hapja e negociatave me të dyja vendet në mars. Është e arritshme kjo? Është realizueshme, mund të bëhet dhe po punoj për këtë, por preferoj të përqendrohem te arritja e rezultateve sesa te dhënia e premtimeve. Pesë ditë më parë u martuan, por mbrëmja e kaluar do të ishte e fundit për një çift në Librazh. Burrë e gruaja e lëmuar janë dërguar në spital mëngjesin e sotëm. Fatkeqësisht 19 vjeçaria ka humbur jetën, ndërsa bashkëshorti i saj është në gjendje kritike. Kjo është dhoma që u pan për herë të fundit çifti Ajdari nga Xhyra e Librazhdit. Ata janë dërguar këtë mëngjes në spitalin e Librazhdit me shenja elmimi dhe janë gjetur në gjendje të rëndë nga nëna e Olsianit. Po bashkëshortja e tij, 19 vjeçaria Rezart Ajdari, nuk mbjetoi dot, ndërsa Olsiani po mbahet në terapi intensive në spitalin e Elbasanit. Mjekët për gazetarët kanë shpërndarë një relacion, në të nuk ka ende të përcaktuar llojin e elmit, ndërsa shkruhet se shëndeti Olsianit paraqitet me parametra jetësor normal. Ndërkaq, policia dyshon se ata janë vetë elmuar. Ngjarja e rëndë ka befasuar të afërmit dhe fëmijët e çiftit. Berje Çepi është komshia që pa çiftin në gjendje kritike përpara se ata të dërgoheshin në spital. Unë nuk e rujtëm fakt se kape e kunate jem, po nusën ishte edhe i fëmijëria këtu. Erdha dhe unë. E kapa i ka rani prak. Për ato se ishte ngrofët nusja, nuk ishte ashtu. Durë të lujën, e fërkojimi këtu, apo erdhe makina së pranit, e muër me vu makinë, po akome që i ka rani prak. Ne e murë vesh kur që ka vdekur nusë, e murë vesh kur i kun Librazh. Ku që kjo valkin për ne? Ngjarja e rëndë ka befasuar dhe Allën Olsianit. Po mirë shkojnë, unë ishe në shpitime, me bia ta s'kanë më zhjavët. Ndërsa fëmijët e çiftit i njihnin për persona që shkonin shumë mirë me njëri tjetrin, madje njëri prej tyre kishte pirë kafe me ta një natë më parë. Ai piri kafe, u ja bleka se blek, nuk e di. Ishin të qetë, bëjnë shaka si s'keni bërë për era. Nuk dihet ngopë se mrena, përshë nga kjo mund të ketë pas probleme, po jo me probleme vdekje. Ku marrë vesh ne që nusja ka marrur, djalë ka ikë në Elbasan, edhe nuk di gjë më tepër se si që shëtë ka, dhe i familje mirë. Çifti Ajdari ishte martuar 5 ditë më parë dhe këtë të premte të zezë ata u ndanë përfundimisht.
Gjykata e Tiranës ka kthyer për hetime të mëtejshme dhe plotësim dosjen penale ndaj biznesmenit Kastrioti Ismailaj në lidhje me skandalin DHS. Prokuroria kishte kërkuar pushim të hetimeve për veprën penale, falsifikim i dokumentave, por sipas gjykatës, prokuroria nuk i ka kryer të gjitha veprimet hetimore. Telashet nuk kanë të sosur për Kastrioti Ismailaj, administratori i kompanisë Dia, për mbledhjen e borxheve të Çezit. Gjykata e Tiranës ka rrëzuar kërkesën e prokurorisë për pushim të hetimeve për veprën penale të falsifikimit të dokumentave dhe vendosi që ta kthejë dosjen për hetim të mëtejshëm. Gjykata ka argumentuar vendimin në disa pika, ku thuhet se qëndrimi i prokurorit nuk përputhet me aktet hetimore të paraqitura në kërkesën për gjykim. Çështja është regjistruar për veprën penale të falsifikimit të kryer nga personi që ka për detyrë të lëshojë dokumentin. Kodi penal parashikon se afatet hetimore për këtë vepër janë deri në 10 vite burg. Gjykata ngre dyshime dhe për kryerje të veprave të tjera penale nga Ismailaj, që sipas Ardiana Berës janë kryer nga personat që kanë përfituar nga falsifikimi i këtyre dokumentave. Togat e zeza vlerësojnë se nuk është kryer asnjë veprim hetimor gjatë këtyre 2 viteve të hetimeve paraprake. Në përfundim, gjykata ka vlerësuar se duhet të kryhen një sër veprimesh hetimore. Ajo kërkon që Kastrioti Ismailaj të hetohet dhe për 3 akuza të tjera, si mashtrim me pasoja të rënda të kryer në bashkëpunim, pastrim të produkteve të veprës penale apo veprimtarisë kriminale dhe korrupsion pasiv të personave që ushtrojnë funksione publike. Gjithashtu, gjykata kërkon që prokuroria të marrë në pyetje përfaqësues të kesh që kanë marrë pjesë në mbledhjet për përcaktimin e çmimit të energjisë. Në vitin 2010, prokurori Sajmir Hysi kishte kërkuar pushim të çështjes për akuzën e falsifikimit të dokumenteve me pretendimin se kanë kaluar afatet e parashtrimit të ndjekjes penale dhe se nuk ka prova të mjaftueshme për të faktuar akuzën. Për këtë arsye, prokurori do të bëjë ankim të vendimit të gjyqtarës së seancës paraprake, ndërsa avokati i Kastrioti Ismailaj, Arbër Hoxha, shprehet se vendimi i gjykatës është i pabazuar në ligj dhe në prova, e për këtë arsye do të bëjë ankim në gjykatën e apelit. Biznesmeni Ismailaj po vuan dënimin me 11 vite burg, gjatë kohës kur ishte nën hetim. Kastrioti Ismailaj u akuzua se në 6 muaj 9 kompani private përfituan nga Çezi $12 milion nga kontratat për mbledhjen e borxheve të papaguara. Pjesën më të madhe të fondeve e ka marrë Debt International Management, me administrator Kastrioti Ismailaj, gati $6.5 milion. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të investojnë $920.000 në burgje shqiptare për regjimin e posaçëm 41 bis, që aplikohet për disa nga personat më të rrezikshëm të botës së krimit. Investimi i Shteteve të Bashkuara do të forcojë aftësinë e personelit të burgjeve për të ndalur dhe shkatruar aktivitetin e paligjshëm pas hekurave dhe do të aktivizojë procese për të luftuar korrupsionin në sistemin penitenciar, thuhet në njoftimin e ambasadës amerikane. Për të mbështetur reformën e burgjeve në Shqipëri, drejtoresha e Byros për çështje ndërkombëtare të zbatimit të ligjit dhe luftës ndaj drogës në ambasadën e Shteteve të Bashkuara, Julia Kraven, takoi drejtorin e përgjithshëm të burgjeve, Agim Ismaili. Ka përfunduar pamarrëveshje takimi mes liderit të vetëvendosjes Albin Kurti dhe atij të Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa. Përfaqësuesit e 2 forcave politike thanë se do të vazhdojnë takimet për arritjen e marrëveshjes për bashkëqeverisjen. Janë parafruar qëndrimet e 2 partive më të mëdha politike në vend, LVV-s dhe LDK-s, në takimin më së 3 orësh që zhvilluan për një koalicion qeverisës. Takimi i sotëm u cilësua i rëndësishëm, madje u tha se do të zhvillohet edhe një takim tjetër nesër. Sot kemi pasur një takim të gjatë, po besoj mjaft konstruktiv për të shkëmbyer të gjitha pozicionet tona për marrëveshjen që pritet të arrihet mes së 2 subjekteve politike. I kemi shtruar të gjitha opsionet e mundshme dhe janë diskutuar plot mënyra të zgjidhjes së kësaj në të cilën kemi mbetur në gjysmë dhe pikërisht nga që kemi po dhe avancim të pozicioneve tona drejt një marrëveshje, u pajtuam që takimet tona të jenë më të shpeshta në të ardhmen dhe pikërisht për këtë arsye
nesër sërish do të takohemi. Të dyja këto parti kanë shprehur pakënaqësi për ndryrimin e datës së konstituimit të Kuvendit të Kosovës nga presidenti Hashim Thaçi, madje kanë thënë se këto dy parti nuk janë konsultuar fare. Ai nuk ka biseduar me partinë e parë që ka dalë me rezultat zgjedhjeve dhe partinë e dytë, të cilat janë duke bisedu qysh me qeverisë Kosovën, si mund të thotë një president i tillë që ka bisedu me subjektet politike në Kosovë. Ne kemi dyshimet tona që është ndru kjo datë. Presidenti Hashim Thaçi gjatë ditës nëpërmjet një njoftimi ka bërë të ditur se pas kërkesës së shumë partive politike ka vendosur të shtyjë për datën 26 dhjetor seancën konstituive të Kuvendit të Kosovës. Blerta Dalloshi Berisha, abcnews Prishtinë. Opozita serbe protestoi përpara radio-televizionit serb duke bllokuar të gjitha hyrjet. 10 protestues kërkuan ndërheqjen e drejtorit të televizionit shtetror duke e akuzuar se nuk e bën punën siç duhet pasi nuk publikon aferat e presidentit Vučić. Ata e akuzojnë zyrtarët e lartë të shtetit për trafik droge dhe armësh. Vučić ose demokracia, kjo është porosia opozitës serbe për Bashkimin Evropian. Këta protestues janë nisur drejt hyrjeve të transmetuesit publik të Serbisë. Aferat të ndryshme nxjerr opozita dhe kërkojnë shkarkimin e drejtuesve të televizionit serb, që nga tregtia me arme deri tek tregtia me drogë. Është akuzuar presidenti serb. Opozita thot se këtu më nuk ka liri. Radio-televizioni i Serbisë nuk e bën punën e tij dhe nuk informon publikun për ato që ndodhin në këtë vend. Nuk mund të më thonë që qytetarët nuk janë të interesuar për aferat e pushtetit. Tensionet në Serbi u ngritën kur për tregti me armë akuzua jati ministrit të brendshëm Nebojša Stefanović se favorizoi dhe bënte tregti me disa shtete ndër të cilat edhe ato arabe. Ministri mohoi bashkë me gjithë politikën këtë gjë. Opozita serbe thot se do të bojkotoj zgjedhjet në rast se nuk ka ndryshime dhe liri në media. Në këtë mes është kërkuar ndërhyrje ndërkombëtare dhe negociatat me një pjesë të opozitës kanë filluar. Në udhtim zyrtar tha një Fajon, eurodeputetja slovene, ka mision të afroj palët që duken të pamundura. Presidenti Vučić dhe partia e tij bëjnë thirrje që vetëm opozita të ftohet në media. Ai tha se Serbia međutim, do t'ja dalë pa dhunkës e radhe. Nuk do të përdorim asnjë dhunë, përfshirë edhe atë që e lejon ligji. Nuk besoj se një numër i vogël mund të sfidojë sigurinë, pasi Serbia është një vend demokratik. Shtypi serb dhe ekrane televizive filluan të shfaqin figura që rrallë janë parë përfaqësuesit e opozitës sërish nëpër emisione, por ata thonë se kjo nuk mjafton, pasi është vonë për ta kthyer lirinë që zgjedhjet e pranverës të jenë të lira dhe demokratike. Idro Seferi, ABC News, Beograd. Qelo Hoxha, Erald Kapri, Marcelo Hila dhe Lek Ndoja kandidojnë për postin drejtues të drejtorit të Institutit të Krimeve të Komunizmit. Bordi drejtues se ka shtyr vendimin për kandidaturat për datën 23 dhjetor me arsyetimin se kishte mungesë dokumentacioni në dosjen e tyre. Tjeki materialin. Kandidatët të cilët garojnë për postin e drejtorit të Institutit të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit janë Qelo Hoxha, Erald Kapri, Marcelo Hila dhe Lek Ndoja. Bordi drejtues i Institutit të Krimeve të Komunizmit rreth 2 orë zhvilloi mbledhjen me dyert të mbyllura për drejtuesin e ri të këtij institucioni, e ku nuk munguan edhe debatet mesantarëve. Bordi drejtues i Institutit të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit shtyu datën 23 dhjetor për zgjedhjen e drejtorit të ri të këtij institucioni pas largimit të Agron Tufës, i cili u kërcënua me jetë dhe është vendosur për azil politik në një vend të Europës. Kandidatët ishin lajmëruar për prezantimin e platformave të tyre. Ndova që do bëhet sot, për shumë arsye të tjera që nuk varen nga unë, votimi për zgjedhjen e drejtorit do të bëhet në datën 23. Këto 4 kandidatura do të jenë përsëri në fuqi? Besoj se po. Vetëm do sjellin dokumentacionin që është lënë një datë, nuk e di çfarë data, 17 dhe data 23 do bëhet zgjedhja. Kandidatët duhet të plotësojnë 2 dokumenta të rëndësishëm, një për pastrimin e figurës dhe një dokument që lëshohet nga autoriteti dosjeve në lidhje
që këta emra nuk figurojnë të përfshirë në dosje të sigurimit të shtetit. Kryetari i bordit tha se më pas, kandidatët do të dëgjohen dhe të 6 anëtarët do të votojnë për përzgjedhjen e fituesit. Mbasi të bëhet intervista e secilit prej tyre përpara bordit, do të bëhet votimi i fshehtë që do të përcaktojë se kush do të jetë edhe kryetari ose drejtori i ri ekzekutiv. Deri të hënën mbetet mister, drejtori i ri i Institutit të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit, dhe më pas do të kuptohet dhe vizioni i tij për këtë institucion, i cili ka qenë pre sulmeve kohët e fundit.